Një nga emrat më të mëdhtë futbollist shkodran Ferid Rragamit ndonë se jeton për vitesh në Tiranë, ka zgjedhur Shkodën për të festuar 65 vjetorin e tij të lindjes. Këtë përvjetor, ai ka ndarë me kolegët e tij të futbollit, me njerëzit e afërm, por edhe me tifozët e vllaznisë për të cilët Rragami ka qenë vërtet një idhull. Vetë ai është shprehur shumë i lumtur për këtë gjë dhe njëkohësisht ka ndarë me mediat edhe disa prej momenteve kulminante të karrierës së tij. Shumë emocione, më tepër se sa në futboll, emocionet kur shef njerëzit që të afrohen afër. Nina dhe një knasi, dhe jam rritë në Shkodër, më ka pëlqyer ambienti shkodran, si mu, si sportist, edhe prindve, edhe vëllezërve të mi, i ka pëlqyer ambienti shkodran, kanë jetuar në Shkodër, vazhdojnë jetën në Shkodër, pavarësisht se janë jashtë, vinë për çdo rast festa në Shkodër. Ulmin e parë kur kam dalë kampion Ballkanit me ekipin Shpresa, që rraf me Romaninë 7-1 në Tiranë, ishte dur me kampion Ballkanit. Kulmin e dytë të klasëpararen ndërkombëtare e kam me Belgjikën, që jarraf me Belgjikën 2-0 në Tiranë, me ekipin kombëtar. Kurse kulmin e tretë e kam kur mora kupën e Republikës në Vlorë, në vitin 1987, që fitum 3-0 në Shkodër, humë me 3-1 atje me golin që shënova unë, morë me kupën. Gjatë aktivitetit, veteranë të ndryshën të futbolit, kolegë të Rragamit në fushën e lojës, kanë evidentuar vlera më të mira të këtij lojtari, i cili ka qenë shumë i dashur për tifozët gjatë viteve 80, kur ka mbajtur veshur fanelën e vllaznisë.